përzëmbledhur më shumë fonde për Ukrainën sërish të bëmbashk. Këtë herë, Niko Qiri, konferences për i mëkëmbjen e shtetit të Volodymyr Zelenskit, i cili përshkatrohet nga lufta u bë lundra, e cilë mblodhi diplomatët drejtues shtetësh nga gjithë bota. Kostoja e rindërtimit të vendit që është ndruar në gërmada si pas Bankës Botërore ka kapur shifrën e 400 miliard dolareve. Dim nga vendet antare të BE-s që të mbulojnë 50 miliard euro të këtyre nevojave financiare, kërkoi presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen. Putin shattered peace on our continent. Vladimir Putin shkatroi paqen në kontinentin tonë me 24 shkurt 2022, por ai nxiti gjithashtu udhëtimin e Ukrainës drejt ëndrrës së saj. Dhe është puna jon dhe detyra jon ndaj ukrainasve që kanë paguar sakrificën përfundimtare. Për paketën financiare u zotua edhe kryediplomati amerikan Antony Blinken. Ne do të ofrojmë më shumë se 1.3 miliard dolar ndihmë shtesë për të ndihmuar Ukrainën drejt këtij qëllimi. Ne do të investojmë mbi 520 milion dolar për të ndihmuar Ukrainën që ta riparojë rrjetin e saj energjetik. E kjo mbështetje gëzoi të parin Ukrainas që të mërkurën pranoi se kundër ofenziva ndaj rusëve po ecë ngadalë. Pavarësisht kësaj, konferenca shërbeu jo vetëm si një formë për mbledhjen e fondeve, por gjithashtu inkurajoi bizneset të mëdha botërore për të investuar në Ukrainë.